Një ditë pas vendosjes së gjendjes emergjencës në Juglindje nga operatori i shpërndarjes, grupet e punës janë vendosur në Librazhd, ku po punojnë për rikthimin e energjisë në këtë zonë. Drejtori i OSHE-s për qarkun Elbasanit thotë se situata ka qenë rënduar për shkak të kushteve të papavarshme të motit. Për shkak të kushteve atmosferike që nga vetë banorët na thonë kushte ekstreme, për më shumë se 30 vjetësh nuk kanë pas këtë lloj ngricash dhe këtë lloj moti. Megjithëse ne jemi nga dëshmëritë plot gjithë dhe jemi këtu dhe mendojmë dhe shpresojmë që sot kjo zonë këtu të marrë energji dhe duke vazhduar për të shkuar më lart në zona tjera. Por drejtori i përgjithshëm teknik Petraq Liga premton se kjo situatë do të marrë zgjidhje shumë shpejt. Për sa i përket shtabit që është ngritur këtu në zonën e Prekur, është bërë tani një planifikim me të gjitha problematikat, si do të zgjidhen operacionet e punës, si do të drejtohen dhe duke ndjekur me ritmikën përkatëse, nga ana jon parashikohet që të paktën brenda javës neve të mbyllim të gjithë problematikës. Në komunën e Elunikut në Librazhd energjia elektrike mungon që prej datës 29 dhjetor. Për shkak të ngricave dhe rrugëve të bllokuara, punonjësit e OSHE-s nuk kanë mundur të shkojnë atje për të riparuar defektet.